Ish kryeministri Sali Berisha i mbylli sot përfundimisht derën e bashkëpunimit Senkeleda Libejajt për zgjedhjet vendore të 14 majit. Ai sulmoi sërish ish kryetarin e PD-s Lulzim Basha dhe kreun e grupit parlamentar demokrat Senkeleda Libejaj. Berisha thot se PD është ndarë përfundimisht nga disa pengje të shpërfytyruara, të marrë penga Edi Rama për lidhjet me krimin, për aktivitetet e tyre kriminale ose të familjarëve të tyre të ngushtë.